Në shtetet demokratike, çështjet politike, sa do të komplikuara të janë, zgjidhen dhe duhet të zgjidhen me mjetet dhe me instrumentet politike. Ndërsa çështjet juridike, sa do që janë komplekse e të ndërlikuara, zgjidhen me mjetet juridike nga institucionet përkohëse. Nuk është mirë dhe nuk është e shëndetshme për demokracinë nëse çështjet dhe problemet politike tentohen gjithherë të zgjidhen me mjetet juridike, sepse si të tilla mund të bëhen edhe pengesë për zhvillimin demokratike. Për shembull, në fund të secili proces elektoral, gjykata kushtetuese nuk bën të shihet si arbitër i rezultateve zgjedhore dhe nuk është mirë që gjykata kushtetuese të prezentohet si përcaktuesi i institucioneve të dalë nga zgjedhjet. Gjykata nuk do ta bëjë atë rol dhe nuk e ka atë detyrë. Natyrisht, kjo nuk do të thotë se gjykata ka hezituar dhe asnjëherë nuk do të hezitojë të trajtojë secilin rast që i parashtrohet, duke përfshirë edhe rastet që lidhen me procese elektorale, kur ato janë brenda kompetencave të saj. Ne kemi shumë sfida përpara, por të arritur ato nuk mund të ignorohen dhe as të nënvlerësohen. Ne jemi maturuar për të bërë hapa konkret në procesin e integrimit euroatlantik dhe jo të mbesim cirkuan brenda perspektives europiane të reteptuar vetëm në një frazë birokratike dhe shpesh herë cinike. Perspektiva europiane për qytetarët e Kosovës nuk është as limush e as keqardhje. Është drejt legjitime dhe ne nuk do të heqim dorë nga kjo e drejt asnjëherë. Përkundrazi, do të punojmë edhe më shumë në konsolidimin e shtetit, të demokracisë, sundimit të ligjit, zhvillimit ekonomik para së gjithash. Jo për të fituar një raport pozitiv birokratik, por për qytetarët tonë, për shtetin tonë të pavarë dhe sfavran, për të rinjët tonë që besojnë dhe duan të ndërtojnë një jetë dinjitoze në vendin e tyre. Ne nuk mund të heqim dorë nga ajo që kemi qenë dhe do të jemi gjithmonë popull dhe shtet me vlera perëndimore. Faleminderit. E kam dhënë që të flasë dy fjalë në emër të qeverisë vare të përvjetorë, pa të ditën qësorë të gjëkatë të shonë kushtetuse. Fjala ime, pjesa më e madhe u tha nga presidenti dhe të parlamentari, ajo që më mund shtoj sot është qeveria e Kosovës do tjetë në dispozicion që përbenda kuadrit kushtetus në të dhmojnë në gjukatës në nuktime në sarë për të mbrojt parimet dhe normat kushtetus. Fa në pavarësinë e sajt, jo rrë e fatë fatëndirë. And provision of constitutional decisions create binding group. Në këtë aspekt, për mbështetjen e vazhdueshme të ligjit të IRZ-s, si të zyrën e shkollë, shtetin amerikan që nëpërmjet kësaj ekstrem do të ndikojë patjetër në ngritje.